Ky do të jetë raporti që duhet të plotësoni në rast se do të kryeni një aksident rrugor me dëm që arrin deri në 30.000 lekë. Në një korrik hyn në fuqi rrisitë e ligjit për sigurimin e detyrueshëm, ku për aksidente me vlerë deri në 30.000 lekë të reja drejtuesit e mjeteve mund të shmangin policinë dhe të arrinë një dakordsi me spalve. Ky formular, i cili do të përmbajë të gjitha detajet e aksidentit, është hedhur për konsultim dhe do të miratohet nga autoriteti mbikëqyrjes financiare. Formulari tip është një praktikë që ndiqet edhe në vendet europiane. Arritja e kësaj marrëveshje do të jetë zbatueshme nga kompanitë e sigurimit për të kryer dëmshpërblimin. Kjo procedurë, e cila do të zbatohet për herë të parë, fillimisht shmang penalitetin që do të merrnit nga policia, por jo vetëm. Eliminon edhe këtë hallk të procesit, pa qenë nevojshme që inspektorët rrugor të policisë të vinë në vendngjarje dhe të kryejnë akt konstatimin. Sipas të dhënave zyrtare nga shoqëritë e sigurimit, rreth 30 deri në 35% të dëmeve në rast të aksidenteve rrugore janë me vlera të vogla. Këto raste dëmesh sipas ligjit të deritanishëm janë trajtuar nga shoqëritë e sigurimit bazuar në procedurat standarde, brenda 30 ditëve nga marrja e kërkesës për dëmshpërblim, si dhe përmes plotësimit të një sër dokumentash. Me ligjin e ri, dëmshpërblimi nuk do të trajtohet më për 30 ditë, po për 14 ditë kalendarike nga data e paraqitjes së dokumentacionit.